Jo, përshëndetje për këtë juve, përshëndetje dhe mirë se erdhët te kjo video dhe te kanali Dardit. Për këtë ata që janë të rinj, mos harroni me bëu subscribe për shkak se më nimoni shumë, gjithashtu edhe like. Këtu janë disa momente më të bukura të live streamit që çdo herë na kur bëjmë live stream, ta shëtutje kemi mi prej pjesë më të mira edhe kemi postu për juve për ata që s'kan pas mundësi mi po. Mos harroni me bëu like, subscribe edhe shpresoj që kam ju pëlqy. Era jua. Bas Opa, na fal. sa rregullova vlla, më jep Na tani fa 500 Na po, euro. Du, Jep na 500. Sa po duhet? Sa? 500, 500 euro. Ça, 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 ça. Përshëndet. Ço lak, ço lak, ço lak. Sa rregullova, sa, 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 sa. Ai lak. Na më 500. Të na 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 me pjesë. Ej, bos, mos i vret. Thuaj lak, mos i vret, pizuj. E, a ka dikush alti, se s'ka. Span, po boni lak. Bona, ta kisha dhon. Ju nit Big drill, u lak ti pudash kam fal. Po çete, hajt. Kë lak shkova pa në kazino. Jeni pa shaçik ashtu ne. Do më shoj GP që ndart, ndart çik. Surrender, çe çe. Veç bonë surrender. A ki armë lak? Lak. Jo lak, bëmë. Hey, zoti na shkas. Unë kam, unë kam. Po jep jam për burr. Jo më shoj. Kur ta kryeni lak atë në kazino jam, ej. Ska sen. E stab you normal, ne stoi. Ecë du të mimi mor parën aty, ej, kompjer, ecë këtu. Hajde, hajde, hajde kompjer. Merë fami. GP që na kërret në ardart. Spat sen. Okej. O Dardi, qysh me votash? Se anesëm. Qysh të kër? Qysh o kon ke slash, qysh di bua? Kalzëm on stream, qysh me votash Dardi? Lek, hajde bërë në TikTok me zohë, lek. Qër? Lek, kalzëm që me votash surrender, ama mu këto. Qysh u i të bëj këto prindë një mirë? Po nëse bërë ato, atër kjo i nëzë në avinë në neve. O Laos, për kuftoj. Confirm, change vertical, change slice. Ah. O familje, sa shë kuptova. Po thotë të fanë drejti lak. Që edhe përmend me kë, do më dhëmë. Përmend? Më dhëmë ku ty për në kërë, me në që gjë pekin me kë. A shë gjithë shpëtë. Më në surrender, rej. A një të një radhje, be? Më së falisht pak, si jam shumë zonë, t'lutëm. Rrë, të në shumë. E që pa më në? Kumë ishin qëto fake rolaj e kësa me? Surrender e! Vëtë të bëne qështë? Sa vesh me kombo dhamë, më këtë dinë me gjithë një ishtë ta. Pa, shumë. Që ma Ronaldinho? Ronaldinho. Që që? Erdhën policia pa shananën. Lak, po t'lipin. What? What? Lak, ati qa këmbo? E këmbo hold, kështu? Bingo, direkt në top ka qit, lak. Një me, ha? Kuuu, ik! Një minut e kam, a më shumë e zesh. A, zotni? O, se detëm që ka vjedhja, zotni. Si jam të ju një, eq? Erdhëm policia, djem. Si jam të ju një. Tele bingo! Tele bingo ndërruar. Ej, Gjabir, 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 e përsëris, Gjabir, a je këtu? Shë, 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 shë. Një nëndetë se në vynë, Gjabir, nëndetë se se bëbë mungu, nuk banë. Ulla, nuk di me vëzit. Nuk di me vëzit. Ditës ditë në nëndetë se në dytë me nabolak. Aj, që po pravaj të që shajtë. Ma, bre. Ama ku t'ju presë në me nëndetë, ulla? Dhe që tesh, apam. Ala, ku t'ju pris me nëndetë se une? Ku dush, ku dush? Ku qohet, ku qohet, ku qohet. E pra, ajde që shpja bojmë shtetë. Lak, me nëndetë se kim nga prit nuj, lak. A, e shtetë, e vërtetë. E vërtetë. A, jo, lak, në asfalta. E, që shpja bojmë, lak, ku une? A, që flasën e, më folin kësi, lak, ti e dinë në stop. Hajde, lak. Kështu do që polecë? Polecë ndërrumë, kë dosi për fatë kesh nuk po muj ke pigujve më ullë, kish disa probleme, kështu që na shtape kuptoni situatën, a? Lak, ajde shpja bojmë. Edhe njerë? Sa penjë marrë, si anjitë, sa penjë... Sa penjë, lakinjo! Sa penjë i kemë, për momentin vish një kemë, qëtu edhe një katër mrena. Lakinjo! Da jeni tre veta. Po, tre jemë kështu me një... A mu me ditë qëllet janë kushtet e juja për... Lak... Me leru penjën? E kushtet nuk kemë njerë, flasim edhe pak, kur t'na vjen mundësia. Lak, një një rëj, t'lut në një rëj, lak. Lak, mos fol, folëm në kësini, lak, ti e din situaten! FAL! E di, ngob! Ha? Shkat, Ivan!
Pe marrë në ndrecën. Po. Pe ja u qoj me një ven, pe ja u loq aty, tani ju vini këtë vetë. Hajt, hajt, hajt. Rreni pak vanoja nisë. Ja kallëzoj Ronit me share screen ku më ja u lon. An, jo ashtu se kallëzon, por na kallëzon kështu na thu që të më pikë. Lak, zvoni kod lak. O lak, dvroj. Shko. Ja ka të lekun me kick card. Lak, vanoja uni pak veç. Vanoja uni pak. S'ma ka shit kick card. What? So kam po. Shko te aty. Ja më jeni gjithë më shumë vetë. Hajt, vini. Edhe, si jemi shumë vetë. Shumë vetë, alo, alo. Haj, lak tash. E, ajde rrë qëtu, ron. Po me asho i ljop. E, atë mërë i ljop, atë mërë i ljop, që po dojnë me mëram, duket. E, që, më s'li vrit mërë, o, ti kastraves, më s'li vrit! E, të skoti me mu, ti tjetër, e, si tjetër me mu, e, që kom. E, që kom me mu, hajde ti kastraves që tu rrit, qërë, që tu që, pesh tu i të bëna ato. A ja kam një, nej. Pesh tu i të bëne ato hold, që tu që. Hajde ko, ej, jesi me njeve. E, spec. Qaty. Që ka pak një, ka pak anej. Ja, ka të me drita, lak. Ka të drita, lak. Qëtorre, mos të vret. Që pak një, pak anej. Vedinti, që. Pek tu i të shen pe pasyres. E shen, pe pasyres e shen apo djen kush. Si djen dikush. Ron, që shkon kimo të posht, ron, që shkon të posht, kimo. Së li vret. O, fëll. Ron. Me cëtërëllë, bro, ose me shëfë. A mi lak, dropi drillat? A do drillat, mi dropa. A, ka punja, lak, dropa. Super, atë u shku. E që shkon të nalt? Me shëfë. E, okej, super. Me unë i këm dropa. Kontra, dhe më dhënë qëpësë. Supera, supera. Shti, ku mi ja ullon unë, o lak? A kina ide, Ron, ku mi ja ullon këtë mut? Lak, fill, li, jo, të shpia gengit për se le. Uuu, e të sopor mi ka e. Lak, pja ullon t'i kun tani ju, pja t'i vinit e shpia. Lak, apo njën? Koko, ma hongre zemën, do ma hongre që këtë farë kjo. Këtë e ishe ljopë për dhlo, mëre! Po të zërë për ujtë, lak! Lak, unë e të rrasë. Mos fëll njëherë, në zërë për ujtë, që të fillë që aty le, bashkë të gengë, u le mi ujtë që aty, hajtë, tungë. A, më të ranohë, kejtë. Aja, kuptën të fjallën shqipë, në zërë për ujtë, e shtenër për funi aty. Pak për mi uje që t'vis pak mu pollë ditën e mirë. Ku më nër... Te shpia gengu të që t'u dzerret! Alo, padro. Alo, fol! Sa do t'u t'kërgush? Hajtë se t'kallzoj sa t'vite shpia t'kallzoj. T'kallzoj sa t'vite shpia. Hajtë se t'vite shpia ki me poti. O, ti e muti. Muti, flesh muti. Jes ma shpejt! Hajtë, hajtë se shumë. Hajtë. Halloj, ki murre. Ma e me që potom, ki murre. Volme be, volme da. Ki murre, lak! Volme kushka ma i fol. Hajtë se shdje ma si te vjeli që t'bong, lak. O, lak, dy në ndetë se m'kan dollë. Hajtë, ti e budoll, lak. Ba di anu, këtiri ljup. Lak, hostage i po të të kërë qatin. Ani, hostage i po të kërë qatin. Qa më të qati? Hostage? Musli vret hostage, shurri, musli vret. Qa ka thot për e qati që tu nalë të shuem të hostage i shpak? Musli vret, që dorri. Televizja, televizja. Albi. Qa ka... Ola piloj, lak, se me të në ruja kajta në onë. Del se ti e budal, del. Qa të më dhejt kjo ju jashtë. Qa të qati mëre? Mabe më sluj. Po, basha. Po me e të në rrujë, ma ba. Bële i 12 jam, e i 4 tipi 12. Që lezën i bërit? Ljaka ma drillin, ljaka dhe i drill, ljak! Me? Po. Kishmak? Kishtu? A dhe bërë një prit? Ja bërë i 7 i kokë në rrujë. Ama mu se ko marak me morë kësi në shene. E bërë? Ine ljak. Hajt. Me i sot jam mona, vëtëm të jam tokë të shrejt. Ha, ma lak, ma shumë. Meri ti gold barat, i këtu më marë porët. A me marë kreqët A të qatë dëmoj dhe të stani? Du mi rej pashani zë, du mi rej dhe të. Edhe këtë qatë në lezë më sërë. Qatë e lezë va po. Unë më stejë gjitha. Okej. Okej. Bane mund, apë dalë tinë? Ja, moj e shpak. Më shpo dredhë, si thu pra. Qërë! Qërë raftë njerë. Si jam tut një. A pishë shta pëllitë? Ej, shkoj deri po, së sorre ka. Deri sa ti. Ej, a qita ato aty? Po po e qita lak, dy bile i ki, një në rruj, një për mi uj. Po a e ku jen? Mene në shpia? Do të shpia gengët, po dhe vrejnë. Po dhe me thonë fill të uja, po dhe vishë ndakështë për mi. Po dhe? Ani, ani, futja disko në, hajtë. Po të jatë që të... Qa të jatë dhe ojë lak? Hatë, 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 hatë
Uje me krash, uje me krash. Qa bo t'jo? Qa bo në? Aerolan, Razola, Parakola e mi... E kit jam unë, vesh me një pish t'u vit. Kam? Po rëthonat, rëthonat vuj. Qysh? Rëthonat. Rëthonat? Rëthonat, po. Po, nuk hajna dardha, nga mirën. Ani molla. Kushtet, ka din tjerë, pas pak sa e dhe posme në arrok tizer. Ja, Ale pas o stage del kanë atje. Hajde o stage. Ju vazhdoni po, doni me prit derisa të hyj policia makinë, domethënë policore. Hajde. Hajde. O stage. Del. Hajde o stage. Del. Kolega Sheriff, falë o stage. O stage, o stage. O stage, o stage. O stage! Nani o stage! Nani! Nani, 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 nani. Ej! Nalu, po kush më abu më ej, kush më abu ej! Nalu ej, nalu. Po ja ka futu së përnek. Do më sëllëvez në. Do vlarë. Do të bumë më stage. Po stage më fej. Ka mund si me kësoj makin. Se, o bonë, a e kërë. Andrej shumë. Nuk muaj, o vlazen! O vlazen! Frym artificiali e vlazen, se marova! O e, po e ljo... Pa ku me ir, se s'pë mbojnë kom! Prekem me më mbëdo... Prekem me mbëth! Më falni polit, se s'pak Allah hile kërkoj njës. Na falni. E, subhon Allah. Që që pëtëm t'jo stesh? Që që pëtëm t'jo stesh? Vetë sa të mëzona i ka në për qytetë. Po, Allah. Aja, dull për qytetë e dull o stage. Ju mërë e fëtë në banë. Ma mërë se ta fusi në banë mërë kompirë mërë. Provo dardë pra këtë këndë stash, bro. Ika. Apo të qatë të nësa. Oh, ka ma qëtë. O të qëtë ashtë të? Apo të qëtë bërë. Po ma qëti. E, bjerë. Ja, ko që të pare në pykej. Gjabir, a je këtu Gjabir? Sonë në radio, sonë në radio. A së është të falë, në asë është Gjabir. Banë e komë 7 ditë. Qo me 100 eliksirë, asë s'me shokomentu. Hej! Por, stëgjë, hej. O stëgjë, ma budalë nuk nga ka bo puna vakite i sot. Po, që 7 herëm të e prej kehin o vlozën. Ega shkën qatë në falë, darë. O sonin, këtë në amintë. Ljak valoj zërë keme pas me x-ty një. E ja kom alti. Jo s'kom. Shtenin ki peq e të marrën mujshan për kekehin? Për kekehin? Jo ka e në prej, sa ma me prej, a. Ka shtina? Po, shtenin ki peq për mujer? Jo shtina. Aj? Mjesht? Sa mjesht i kjo e, wa! Wa, vëndashyn, vëndashyn! Avaluci, bravo. Qa preka, hej, hej, hej. Ljak, mu s'ga përmëna shua nej për ti. Se na i blejnë ata sajnë të najrë, Ljak. Na i blejnë ata sajnë të najrë. A shkëm të gengi hip në submarinë. Edhe pak, edhe pak. Ose më submarina mrejna, o gëti. A më ndohë që i ka qitë dy, aj. A ma mrejna, nuk e jashtë. Nuk jabën të gengi më shkumë. Ljak jetu ka bumë me qëtë Mercedes, shumë ljak. Te nuk në zanë me të gjithë ka, ljak. Falem dhe, polic. Po bërë kënë në zanë. Jo, bërë ljak shisa është brabusi. Kjo është jashtë anormave. Ik shko drejt, iku, nik. Hinë sotë, hinë mërë e, për që e ka bon? Hinë mërë, oj, ljop, hinë, bravo. Bravo, ljak, se valoj. Shpecia. Ka pas në mojë servirë për një shufer si ti, ljak. Bravo, ljak, bravo. Si shufer, ljak, bravo. A dalë lakum për shtuji, si na u qitezi asë tashtë, a dalë për shtuji, lakum. O, s'ko dalë e kena, o.
E lak direkt në ta. O ja. A zënë ta krobora ishë i mishë për shtu e fashe. Kërë së të i zhjo zë. Lak, lak, sa i more, lak. Lako të lak, vëjti që më të rritu bëre. Po, Markis Med. Koko. Djema, kjo video ka më thyrë rekord. Fol ti. E, që dolore, që dolore për edhe. Sa pare i more, po për shkëtë dolore. Ske morë, ske morë pare, lak, kemi me shku njerë këtu. Ka dalë, a diku kemi shku njerë. Që ka kemi shku? O, jo, bre, lak, shka kemi shku. Ati të e dërti, e shpia. Që të re, jo, jem fajnë. Në rëve se dhja, këqit mirë. Po, po, mirë, mirë, hajë, fajnë. Qati, hello, YouTube. Tuj, lak, ti dushme po një intro. Lak, po, mirë ki. Te video e në funë që ke po, sërmja gjërma të tojnë qështu shtu, po një pjesë për i streamit atin. Besa që është tash kështu kalëzu di shka une, po atin ma hupe t'i për mene. Po, po e emër kë Sakica? E, Sakica, Falinta, Sakica, Falinta. Njëra pjerë. Nesë s'pas ka lajë, se pas ku me dalë në qytet pak. Qysh? Pas kemë shumë më bëgë më tele? Pas ku me shku më ongërë buk në motel nese qati. Jo, ve. Pa pas e ishin liru. Pa, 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 nese nuk pëmoj isha me i live. Kur që shi qati. Nese pa më dashka me dal. Nese. Para festes. Shkë i braliki. Lak, a po do një atë në ndesë me uqit jashtë? Po, po, qëtë në tina. Po, po, lak, qëtë jashtë lak, del në të. Badit pak me të. Badit, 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 bra, lak. Bra, ati se dek, lak, kjerë, pa shalojnë dek. Dekem, që dekem, dekem. Në lasë që unë e shpekuptoj asë unë për dekem. E, kalon, kalon dishka në tokë, në tokë kalon dishka. Qa mi lemur këtu 28.000, o trullan. Lak një 10.000 asë. Po, po, që, e, mësë. Meri, lak. Lak, unë e një 10.000 ishme i po mikë për stage. Meri, meri, unë një rejtë. A mi tjera të lak? A mi krejtë të lak? A mi se du të një vlje bankë, në ljubë. Mi që andë një mikëm. A mi dhe ato. Si ki edhe 20.000, po ki edhe ma shumë, e? Nja vazh një lakë shako mbi për në stage. Apo i do në të 10.000, apo? Po, me në stage në më kur me një kërë një 10.000. Qe, a mi lakë tjirat? Lakë një vish 5.000 euro burti të në të kërë të dhe. Këtë zelë që të qërë! Kjo është të përfundimi i videos, shpresoj që ju ka pëlqyë, herën tjetër kemi mundu e bo një aksen tjetër, diçka pak ma interesant, edhe pse kjo shumë interesant. Atyne që ju ka pëlqy, kjo më sërën me bo like edhe atyni që ju ka pëlqy, bëne like si kam ju pëlqy tjetra. Më sërën me bo subscribe edhe shqip gismet me video tjetër së dhejrë atër. Ciao, ciao.